Të akuzorit në rastin lagje e trimave në burgun e shutkës ankojnë se gardianët e burgut u amarin veshëmbatje dhe ushqime që usjedhin familjarët. Këte konfirmojnë edhe avokatët e të akuzorve në Ser Raufi dhe me Fail Arslani. Ma këtë këta fundit i akuzojnë për hajnin gardianët dhe një pjesë të strukturave ujtë të burgut. Në këtë burë kanë kohen disa nga të akuzuarit se një pjesë dërmuese e produkteve që ju dërgojnë familjet e pasashrish garderoba nuk u jepet dhe punohet për një hajni nga ana e gardianve dhe strukturave të ndryshme të bugjeve, u shprej avokatin Aser Raufi. Pala Mbrojtësi thotë se veshmbathjet e siguruara me shumë vështirësi nga të akuzuarit kanë mbetur në shutkë gjatë transferimit të tyre në burgun e Prilepi datë të orit. Sjedhja si e tillë e gardianëve ka lënë pa rroba të mjaftueshme në temperatura të ulta, shumë të akuzuar nga grupi Kumanovës. Gjerat elementare që duhet i ketë një burk nuk i ka burgu i shutkës, luftë të madhe bëhet me tëftotin, si që kemi informata në zehja një orë brenda ditas punon dhe është problem për të kjendruar dhe si pasoj kemi ftohjen ose se e klientëve tanë, ka shtuar avokatit tjetër me faili Arslani. Drejtori dhe zëvëndës së drejtori premtuan se si do të përgjigjen gjatë ditve të arshme. Seance e radhës për rastin e Kumanovës do të zhvillot më njënsët e tre kur prite që të publikohen edhe bisedat e përgjora nga pale akuzës, gjatë periudës kur grupi Kumanovës është futur në Macedoni.